Mirëmbrëma dhe mirë se takohemi edhe sonte në emisionin e Ramazanit në kanalin e televizionit të UTA. E dini tashmë që emisionin e Ramazanit e realizojmë në bashkëpunim me Bashkësinë Islame të Ulqinit. Trajton tema nga më të ndryshme. Pasi që është muaj i Ramazanit, do të flasim për disa nga konceptet e pikrisht të këtij muaji. Me mua sonte në studio në emisionit është Fikret Shëptafa, për ndryshe imam në xhamin e Pashës. Mirë se erdhët. Faleminderit. Mirë se u gjetë. Është tani muaj i Ramazanit, edhe çdo herë kur flasim për tema, duhet të nxjerrim mesazhet më të mira, ka koncepte nga më të ndryshme. Ramazani ka vlera shumë dimensionale, të jemi tani të sinqertë, edhe ku secila vlerë është ndoshta edhe një mësim që duhet trajtuar në vete. Madje edhe secila grimc apo thënie profetike apo tekst kuranor e kërkon shtjellimin më të thellë përveç atij që është sipërfaqësor të flasim. Duke u ndaluar tek kjo, dhe duke parë që besimtari është peng i mëkateve, si mund të kuptohet koncepti më i mirë i amnistisë së Ramazanit? Fillimisht, duke pasur parasysh thënien profetike, të cilën e transmeton Imam Muslimi në koleksionin autentik të haditheve, ku thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam se Allahu subhanahu wa taala ja fal gjunahet besimtarit që nga namazi në namazin tjetër. Po ashtu a ka përmendur që Allahu subhanahu wa taala ja fal mëkatet besimtarit nga xhumaja deri tek xhumaja, dhe po ashtu a ka përmend profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam se krijuesi i gjithësisë ja fal gjunahet nga Ramazani deri tek Ramazani tjetër. Ky është hadithi i përgjithshëm i cili na tregon neve se kohë pas kohë apo fazë pas faze Allahu subhanahu wa taala ja fal mëkatet, dhe vazhdon hadithi duke thënë se gjithë mëkatet e vogla nëse ruhet nga mëkatet e mëdha. Besimtari nga ky hadith e kuptojmë se mëkatet e mëdha kërkojnë një pendesë më kualitative dhe më të sinqertë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra nuk mjaftojnë veprat të cilat kanë ardhur sezonale dhe në vetën e tyre përmbajnë freskin rahmetit dhe mëshirës Allahu subhanu wa ta'ala, mirë po gjunahet e mëdhaja kërkoj një pëndes me të sinqert, një vetë marja e vetë logarizve vet të vetës, dhe duke kërkuar nga Allahu falje dhe pëndim të sinqert. Përveç kësaj, mëkatet e vogla e që njeriu një loset gjdo ditë, me mëkatet e vogla, pluhuri i këtyre mëkateve është i pak shmangshëm që mos të kap nga dështë të cilët njeriu. Kështu që veprat të cilët i ka sjellur Allahu subhanu wa taala, madje edhe atë amnisti ditore që e përmendëm, që nga namazi në namaz, madje edhe atë amnisti javore, madje edhe atë vjetore, që është nga Ramazani deri tek Ramazani tjetër, janë shlyerje të mëkateve të vogla. Allahu subhanu wa taala çdo vepër të cilin e bën njeriu e ka llogaritur dhe e ka shkruar mirë, saqë e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, ku thot për ata të cilët kanë për të shtangur duke lexuar librin e veprave të tyre ditën kur të japin llogari para krijuesit të gjithësisë, ku Allahu thot në Kur'an ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan, kanë për thënë njerëzit vallë çfarë është ky libër që i ka shkruar gjithë mëkatet të mëdha apo edhe grimcat të vogla qofshin. Duke e parë nga kjo, kjo mahnitje apo kjo befasit të cilët u gjendë njeri unë ditën e dhenjës e logarisë para kirjusit e gjithësis, është se gjatë jetës e ti, mëkatet të cilat i ka bërë besimtari, është se i haron. Shumicën për tyre kalon viti, kalon 2 vjetë dhe i haron mëkatet cilë ka bërë vitin e kaluar, ndoshta para 2 viteve, para 3 viteve. Mund të mgel në memorinën e ti të këtu në një mëkat, për në përgjithsi mëkatet i haron. Mirë po ato janë prezente, andaj besimtari në përmjet këtyre veprave të cilet ne e përmendëm në këtë hadith, pra amnistit të cilet janë ditore, javore, apo edhe vjetore, në përmjet këtyre veprave besimtari arrin që të pastrohet nga këto mëkatet dhe të gjvishet nga këto. Ne mund të themi tash nga ky hadith në aspektin sipërfaqësor, ku ka përmendur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se Allahu subhanahu wa taala ja fal mëkatet nga namazi tek namazi tjetër. Mund të parashtrohet pyetja, pasi që Allahu subhanahu wa taala ja fal mëkatet,
pse ka qenë e nevojshme që të përmendet edhe amnistia javore. Leje që është amnistia ditore edhe amnistia javore, që është e përsëritur çdo javë. Pse ka qenë e nevojshme të përmendet amnistia vjetore Ramazanit? Vallë, a nuk ka efekt kjo lloj amnistie? Ne themi se jo. Që të japim përgjigje kësaj pyetje do të ndalemi në fillim. Allahu subhanahu wa taala besimtari i cilin e ka obliguar me adhurimin e tij suprem dhe vetëm atë adhurojmë dhe askën tjetër, konform kësaj, nëpërmjet këtyre adhurimeve kërkohen tre elemente. Çdo adhurim që e bën besimtari është në bazën e tre elementeve. E para është besimi me zemër apo dhe koncentrimi prezenca e zemrës në kryerjen e një adhurimi, që janë veprat e zemrës, që janë të veçantë vetëm për zemrën. Pastaj kemi deklarimin me gjuhë dhe pastaj kemi veprën me gjymtyr. Që imani, besimtari i personit, tjetë valid, duhet i ketë të tre elemente. Që ta përshkruajmë për shikuesit më thjesht, ne themi se namazi i akshamit ka tre rekate. Mirë po besimtarin që ose i falë dy rekate, a llogaritet namazi i akshamit, themi kurse. Pa u plusuar tre rekate, atëherë llogaritet namazi që quhet namazi i akshamit. I njëjtë është edhe imani, definicioni imanit. Imani është me zemër, me gjuhë dhe me vepra. Besimtari i cili pretendon vetëm se e kam zemrën e pastër, pretendon me zemër, duke shqiptuar me gjuhë, dhe është i cungët dhe i mangët në vepra, atëherë themi se imani i tij nuk është i plot pavarësisht pretendimit, nga se krijuesi i gjithësisë që na ka krijuar njëve, na njeh neve më mirë, nga se na jena krijesat e tij, dhe ai për ne na ka caktuar dhe na ka definuar imanin, dhe konform kësaj njeriu hynë në vazhden e besimtarve. Duke e parë këtë vepër, po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur në një hadith ku thotë se besimtari fal namaz dhe i pranohet nga namazi i tij 1/7, i pranohet nga namazi i tij 1/8, i pranohet nga namazi i tij 1/9, 1/10, madje ka përmendur edhe dek ato të cilët janë pak më të kualifikuar në namazin e tyre, ka thënë 1/2, që do thotë gjysa e namazit. Nga kjo hadith vërejmë se namazi është i pranuar në disa pjesë, nuk është i pranuar në pjesën e tij më të madhe. Pse parashtrohet kjo pyetje? Pikërisht nga kjo që përmendëm më herët. Nga se ndoshta prezenca e zemrës, duke ti lëvizur buzët edhe gjymtyrët, nuk ka qenë aq e prezent zemra jote në kryerjen e kësaj adhurimit, koncentrimi, sinqeriteti në Allahun subhanahu wa taala, andaj themi se edhe kjo vepër për shkak mungesës së sinqeritetit, e që ishte vepër e zemrës, atë themi ndoshta vepra është cunguar. Sa më shumë që mungon sinqeriteti apo edhe koncentrimi, vepra është më e vyshkur drejt pranimit. Nëse besimtari, nëse njeriu nuk ka as pak prezencën e zemrës, mirë por ka vetëm prezencën e shqiptimit dhe të gjymtyrve, themi se vepra ti nuk është e pranuar as pak, pavarësisht se e ka vepruar atë vepër. Duke u nalur nga kjo, Allahu thot në Kur'an, inna Allah ja taqabbalu min al-muttaqin. Allahu është ai i cili pranon prej të sinqertëve. Që do të thot se vepra jote, sa më e sinqert që është, aq më e pranuar, është tek Allahu subhanahu wa taala. Dakord, ne e përmendme amnistin ditore. Namazi drin namaz. Mungesa e kësaj sinqeritetit që e përmendba, nga namazi të cilin e fale, ndoshta në gaflet dhe kotësi, erdh namazi tjetër, po ashtu e kryve këtë adhurim në mënyrë rutinore, që do të thotë se prezenca zemrës nuk ishte aty, atër themi se këto ndoshta mëkate nuk janë falur nga namazi drin namazi tjetër. Andaj kemi amnistin javore. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili pastrohet ditën e xumës dhe shkon në çastin e parë. Çasti i parë më njëherë pas namazit të sabahut. Pra shumë herë shkon në xhami. Ka shpërblimin sikur ta ketë bër kurban një deve. Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ai i cili shkon në çastin e dytë, ka shpërblimin sikur ta ketë bër kurban një dash të majm. Ai i cili shkon në çastin e tretë, ka shpërblimin sikur ta ketë bër kurban një pul. Dhe ai i cili shkon në çastin e katërt, pra që është çasti i fundit para se imami të ngritet në mimber për të ligjëruar, ka shpërblimin sikur të ketë jap sadaka një vez. Pra dhe kjo vepër javore, në qose kryhet në mënyrë më të përpikt dhe me koncentrim dhe me ëndje për këtë vepër, shpërblimi është më i madh. Në mungesën e kësaj kualiteti, që do të thotë se edhe kjo vepër, edhe pse ka amnisti javore, mos kualiteti jonë në këtë vepër, i bie që as ndoshta nga javë në javë nuk arrime këtë amnisti. Atëherë Allahu subhanahu wa taala me rahmetin e tij e pruni
amnistin vjetore, që është Ramazani. Dhe në këtë amnisti vjetore, që përbohet prej 30 ditëve, nëse cilin nga ditët, ka Allahu subhanahu wa taala ka garantu falje mëkateve. Po ashtu në këtë amnisti mujore, e cila përbohet prej 30 natëve, ka garantuar falje të mëkateve. Andaj ta ka jap mundësinë vjetore, dhe kjo mundësi vjetore e përbër prej 30 ditëve, e ke shansin që çdo ditë, e në qovë se nuk mund e çdo ditë, atë çdo natë që ta arrish këtë amnisti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men same Ramadanin, imanen, wahtisaben, u gufira lehu me taqaddeme min dhëmbi. A i cili e agjeron Ramazanin me besim, si urdhër i Allahut për ta çuar në vend. Dhe e dyta, duke kryer këtë adhurim, shpresën për ta arritur tek shpërblimi, pra e ka agjeruar me shpresë se Allahu do ta shpërblej, kush e agjeron me këta dy elemente, pra duke pas edhe optimizëm në veprën e tij, thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, Allahu ia fshin gjithë mëkatet që ka vepruar më herët. Pra këtë amnisti ti e ke çdo ditë që agjeron. Andaj ka lënë edhe amnisti të natës, thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, men qama ramadanan imanan wa ihtisaban ughfira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai cili falet natën në Ramazan, ne përmendëm gjatë ditës agjërimin. Tani natën namazi i natës, ai cili natën falet në Ramazan me besim, me iman dhe me shpresë se për këtë vepër do ta shpërblej Allahu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, gjithë mëkatet kanë për t'u falur. Andaj themi se edhe në këtë amnisti mujore të cilën erd, nuk është se ka ardhur vetëm një çast, por është duke na përsëritur për 30 ditë radhazi deri në tek dita e fundit. Andaj nga kjo kuptom se besimtari duhet që çdo adhurim t'i jap cilësi më tepër duke pas prezencën e zemrës, duke qenë më i përqendruar, duke qenë i përulur me gjymtyr, po pashtu edhe me zemër i përulur para mandisë Allahut subhanahu wa taala. Gjitha këto i keni shpjeguar shumë mirë, por tani kur ndëgjon shpjegime të tilla, kam një pyetje tjetër. Është një frazë të cilën Zoti e përmend edhe në Kur'an, janë ditët e numëruara. Ndoshta shumë nga ne nuk e kuptojmë se çka do të thotë me atë, cili është kuptimi në fakt i pikërisht kësaj fraze. Në këtë frazë kuranore, ku Allahu subhanahu wa taala në gjuhën arabe ka përdorur duke thënë ayyama ma'dudat, pra ditë të numëruara, ditë të caktuara. Kjo ka ardhë në përfundim pasi që Allahu subhanahu wa taala fillimisht në vargjet kuranore ka treguar për vlerën e Ramazanit. Pastaj po ashtu që është ngushtë lidhur Ramazani me Kur'anin, si shpallë hyjnore. E në fund të fare, pasi që flet për muajin Ramazanit, pasi që ka treguar për vlerën, në fund thot, e jam e ma'dudat, ditë të numëruara. Po që se e lexojmë Kur'anin në tërsi, do të vrejmë edhe tek rasti i Jusufit alayhis salam, ku Allahu nëpërmjet disa vargjeve kuranore na tregon, na jep disa mesazhe. Duke pas parasysh se Jakubi, babai i Jusufit, i cili ishte po ashtu profet, kishte 12 djem. Dhe djali i cili kishte një të ardhme, dhe të ardhmen më të nderuar e kishte ashtu siç e kishte edhe para rendës i tij, pra babai i tij, e kishte se Jusufi do të ishte në të ardhmen profet, nga ëndrat të cilën e ka parë dhe ka komentuar vet babai i tij. Dhe e ka parë se djaloshi i tij, ky djalë, Jusufi, me përjashtim për 11 djemve tjerë, ka një të ardhme. Dhe ardhme ti, pra, ishte shumë privilegj i madh. Dhe duke pas këtë parasysh, dhe duke e vrejt që vetë Jusufi ka një pozit më të veçantë tek zemra babait të tyre, te këto lindi një urrejtje. Dhe historinë të cilën e përshkruan Kur'ani dhe intrigat të cilët ja bën vëllezrit Jusufit a.s. dhe u detyrua që të largohet dhe për një kohë gjatë të ishte lërg Jusufit. Dëshiroj të përmend këto. Jusufi, Jakubi kishte 12 djem. 11 djem dhe Jusufi ishte i 12. Jusufin tani e kishte lërg. Sa kishte përmallimin për takimin me Jusufin, Jakubi. Pra ishte zemra i lutonte para syve. Pastaj i lutoshin edhe syt për të takuar me Jusufin alayhis salam. Ndërsa 11 djem vazhdimisht i kishte prezant. I tillë është mallëngjimi i besimtarit për takimin e Ramazanit. 11 muaj tjerë i ka prezent, ndoshta nuk i lan gjurmë në zemër. Mirë po përmallohet për ardhin e Ramazanit, pikërisht për ato amnistit të cilët i përmendëm. Por nga vetë rasti i Jusufit a.s. ku vëllezërit e tij hedhën në pus, dhe arritën që të bëhej rob,
dhe të shite në treg sirop, Allahu a ka përmend, bidarahimin ma'duda. Ky njeri i cili kishte një të ardhme shumë të madhe, thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an dhe u shit Jusufi bidarahimin ma'duda. Ma'duda një këtë fjalë arabe në gjuhën arabe të cilët e ka përmend Allahu dhe tek Ramazani. E jamë ma'dudat, ma'duda, edhe këtu bi themenin, shtarauhu bi themenin ma'duda. E kanë bler Jusufin me shumë pasuni të papërfillshme, një pasuni e caktuar e papërfillshme. Allahu e ka sjell këtu një njeri i cili ka një të ardhme shumë të madhe, me një sasi shumë të vogël. Një kjo paralelizëm është edhe tek Ramazani, ku Allahu subhanahu wa taala për një muaj kaq shumë të shenjtë dhe vlerë shumë të madhe, don të tregoj se ditë për këtë bonus kaq të madh i ketë numëruar, i ketë të caktuar. Andaj këtë përfitim që e kemi ne tek Jusufi ka ardhur vetëm në këta dy raste, tek Jusufi alayhis salam dhe ka ardhur tek muaji i Ramazanit. Andaj besimtarit duke pas parasysh se gjithë këto mirësi ku Allahu subhanahu wa taala i ka hapur portat e qiellit, duke derdhë rahmetin, mirësin dhe begatin, dhe duke pas parasysh se mrena këti muaji është nata e kadrit, ku Allahu subhanahu wa taala në atë natë ka për të caktuar se çka ka për të ndodhur për ty personalisht për një vjet radhazi, andaj ta ka lanë si shenjë duke të kuptu, duke thanë e jam e ma'duda, ditë të caktuara, andaj kontribo, investo në vetë vetën tënde, për një të ardhme më të mirë për ty, jo vetë për të kaluarën që e përmendëm më herët, për pastrimin e mëkateve, por edhe një për të ardhme më të mirë për ty. Andaj në këtë kontekst që e ka përmendur pra Allahu subhanahu wa taala, e jam e ma'duda, ditë të numruara, që për t'i dhanë vlerë kësaj, ashtu siç e përmendëm tek rasti i Jusufit alayhiselam. Obligim, agjerimi normalisht që është gjatë muajit madhërushëm të Ramazanit. Ndalemi të kë një hadith, hadithi kudisi që thotë, agjerimi është i imi dhe unë shërbej për të. Cili është sekreti? Tamam, Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë hadith kudisi thotë se as-sawmun li wa ana arzio bih. Pra, agjerimi është për mu, duke dhe një atribut hyjnor, dhe thot dhe unë shpërblej për këtë agjerim. Andaj, çfarë është sekreti i kësaj? Dietarët kanë përmendur disa mendime, dhe njëri prej gjeneratëve të para i ka përmendur dhe 50 mendime rrëth këti hadithit, në komentimin e këti hadithit. Ne do të ndalimi në disa mendime të cilet janë më të përafërta, dhe mund të themi se mendime më i sakt që kanë bërë për zjedhin dietarët të cilet e kanë shtjeluar këtë hadith. E para është se, mendimi i parë është se Allahu subhanahu wa ta'ala robët e ti kur dalin në ditën e dhënjës së llogaris dhe se cili ka për të marrë hak nga tjetri që ishë bërë zulum dhe shpagimin e këtyre kanë për të bërë me veprat mira, pra do t'i heken veprat mira ai personi cili ka bërë zulum pa drejtësi, do t'i merën nga veprat e ti të mira dhe do t'i jepen ati i cili ishë bërë pa drejtësi. Allahu subhanahu wa ta'ala, kër e ka thënë këtë hadith, ka thënë se agjërimi është për mu dhe unë shpërblej për të. Që në këtë lloj kompenzimit, në qoftë se besimtari ka agjërim të shumët, Allahu nuk ja jep agjërimin ati tjetërit. Por se Allahu dhe të kompenzoj ati me madhnin e ti. Që do të thotë se privilegjën që ka agjërimi edhe ditën e gjykimit do të ketë një mburoj. Pra nuk dhe ti paksohet asesi nga pëshoja e veprave të mira. Kuptimi i dytë që kanë dhënë për këtë hadith është se në përgjithësi për çdo vepër Allahu subhanahu wa taala në Kur'an apo profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka treguar sasinë e shpërblimit. Duke u shumëfishuar, por në një fazë fillestare na ka treguar për sasinë e shpërblimit në veprat të caktuara. Në një formë apo në një formë tjetër, në një trajt apo në një trajt tjetër. Mirpo për Ramazanin Allahu subhanahu wa taala nuk ka të reguar shpërblim, për ka lënë një shpërblim, po thuaj se ndoshta është shpërblim, shumë, më shumë se 700 herë, ishë shumë fishuar. Duke pas këtë parasysh, pra për atë, Allahu subhanahu wa taala ka thënë, agjërimi është imi dhe unë shpërblej për të, duke lanë një shpërblim enigmë, që të lënë me koptu se është një shpërblim shumë i madhë. Andaj e ka vequar nga veprat e tjera. Pra, vetë fakti që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë një kësaj vepre statut të veçant,
Po ashtu i ka dhënë kësaj vepre statut të veçantë edhe tek portat e xhenetit. Duke pas parasysh se secili besimtar i cili tenton që stacioni i tij i fundit të jetë xheneti, në për shumë porta që besimtari do të kalojë nëpër ato porta për të futur në xhenet, e kanë emra të caktuara. Për shembull porta e sadakas apo porta e namazit, kurse për agjerimin nuk ka thënë porta e agjerimit, por ka thënë porta Rayyan, duke dhe një emër komplet tjetër, që të lënë përkuptu se Allahu subhanu wa ta'ala nga hadithi që e përmend në hadithi kutsi, por edhe nga kjo, në lënë me kuptu se agjerimi ka i statut të veçant, unik që askund besimtari nuk mund të gjej, nuk mund të gjej më rena ditve, apo 365 ditve të vitit. Andaj pra, nga kjo thënje që e tha Allahu subhanu wa ta'ala në këtë hadith kutsi që agjerimi ishi imi dhe më shpërblej për të, i kemi këto do mendime që i përmendme dhe shpresojmë që ishë mendimet janë mendimet më të sakta. Të një muaj i Ramazanit i ka normalisht ato të vetat dhe të mirat, reflekton çdoherë me atë pozitivitetin edhe me mendimet të mira, me veprat të mira, paka shumë se cili nga ne mundohet që qoftë po edhe për një muaj të bëj diçka të mirë për veten, por edhe për shoqërinë në përgjithësi. Jetojmë në një situatë të jetë të vështirë, epidemiologjike, shoqërore, e gjithë, sepse kjo situata me pandeminë ka kapluar gjithë botën edhe neve nuk na ka anashkaluar. Ka ndikuar ndoshta Ramazani edhe në atë mënyrën më të mirë ose me një pozitivitet tjetër në pandeminë? Çfarë mund të nxjerrim nga pikërisht nga Ramazani në pandemi? Besimtari pavarësisht ndodhive të cilat ndodhen, duhet ta kuptoj vetë jetën e vet, duhet ta kuptoj si një shans edhe një mundësi. Që do thotë se jetën e kemi të limituar. Dhe konform një kësaj jete, ne duhet të shfrytëzojmë konform situatave edhe rrethanave. Mirë po shfrytëzimi më i mirë është një fillimisht shfrytëzimi konceptual. Çdo ndodhi besimtari duhet që t'i jap shpjegim edhe kohje, ta derë drejt përfitimit dhe të kontriboj kjo drejt qëllimit të krijimit. Andaj çdo ndodhi që ndodh do t'i japin këtë lloj kohje. E qëllimi i krijimit e dim se Allahu subhanahu wa taala e ka përmendur në Kur'an duke thënë: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dhe nuk e kam krijuar njerëzit as xhindët, përveç se misioni esencial i çdo individit është që të adhurojë vetëm krijuesin e gjithësisë, duke mësi shoqëruar ati shok. Dhe konform një këti cili, pra konform një këti qëllimi, duhet që të analizoj çdo ndodhi që ndodhë. Ne që se ndalemi tek rasti i fazës e pandemis, që e ka përfshirë gjithë globin, për një vit e gjysë, po thuajse. Jemi duke folur për një virus që akoma nuk është arritur gjithë studimi për ta. Mi po mund themi se është i papërfillshëm nga shikimi i syrit. Konform një kësaj, një kjo virus ka një gjunjëzuar gjithë globin. Val, a nuk ka njemi ndalën dhe njëherë të mendojmë rrëth kryimit të gjithë këti universi. Jo vetëm të kësaj grimëse që ne nuk e shofim, për gjithë këti universi që ka një kryuas, i cili e ka kryuar, dhe vazhdimisht vazhdon të kryoj gjallesa të reja, dhe po ashtu vazhdimisht me vullnetin e ti dhe me caktimin e ti, zbrek të kënjerëzit smundje të ndryshme, që për ta lënë neve për të kuptuar se sa dopt jeni. Gjithat mburje dhe atë krenari dhe atë mendje madhësi që ka arritur njerëzimi në veçanti në shekullin 21, me një mikrob kaq të thjesht, me një virus kaq të thjesht, Allahu subhanahu wa taala e ngjënzoi gjithë. Pa gjithë kë kontribim me dekada e mos tën me shekuj në teknologji në të shumë sfera, me një çast të vetëm ne u gjonizuam gjithë. Ne u mbyllën gjithë kufijt dhe ne metëm të individualizuar në karantinë të cilët ishim më herët që e kena përjetuar fazë pas faze. Vetë karantinimi shërben një reflektim meditimi. Njëriu që ka një jetë shumë dinamike, ndoshta nuk ka mundësi që të mendoj për vetë vetën. Për familjen, për shoqërinë. Pa tjetër. Andaj, kjo na jap një mesaj duke ne na këthyre në boshtin tonë dhe duke na lanë të kuptojmë se ne jemi me të rëndësishëm se kush do tjetër. Pra vetë e jonë fillimisht, shpirti i jonë. Dhe pastaj, na japi një ngrohje ku njerëzit kanë filluar që të interesohen edhe për dashamirësit e tyre. Vazhdimisht duke mbajtur kontakte, pra na kthej një rrethant të caktuar ku njerëzit u bën më social dhe më të dhimbshëm krahas tjerëve.
Pra, shumë këto, njerëzit në këtë shekull ndoshta nuk e kanë pasur, nga se ka filluar një jetë shumë egoiste, ku njerëzit kanë tamah dhe dëshirë për të gabëruar shumë e më shumë, erdh në një moment që njeriu nuk i japi më rëndësi ndoshta jetës materiale, por vetë jetës së tij, pra shpirtit të tij. Nga se njeriu duke e ditë në edimin edim në teori që jeta është e kufizuar. Pra kemi një fillim dhe kemi një fund. Mirë po, për një këtë fund, ai që na ka irrituar më shumëtit është pikërisht virusi. Andaj, kjo është mësim që ne të ndalim edhe të meditojmë për këtë pikë. Meditimi llogaritës e një nga adhurimet më të mira dhe më reflektuese për njerëzin. Nëpërmjet meditimit i hapen porta të mendjes edhe zemrës, cilët i ka pasur prezent ato porta, po i ka pasur të mbyllura. Ndoshta me vite me vite. Meditimi është çelësi cili i hap ato porta. Dhe janë porta që nëpërmjet tyre hyn kuptime dhe reflektime që njeriu i japin larg pamësi, ndoshta për çdo vepër pra në vazhdim. Po ashtu ne dëshirojmë që dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që kjo pandemi Allahu që ta largoj sa më parë nga gjithë rruzullit toksor, mirë po do të largohet kjo pandemi padyshim. Dhe besimtari vazhdimisht duhet të jetë optimist, nga sa Allahu subhanahu wa taala ka kohë pas kohë që i sprovon njerëzit. Dhe duhen të jenë gjithë të bindur se kjo pandemi padyshim që ka për të larguar. Mirë po, si do të jemi ne pas pandemisë? A i kemi marrë mësimet e duhura në këtë fazë të cilën... Çfarë kemi mësuar? Çfarë kemi mësuar nga kjo fazë të cilën kaloj, për një vit e gjysëm, ndoshta ka përshkuar 2 vite, ndoshta ka përshkuar ndoshta edhe pak më pak, ne shpresojmë që më herët, por fundi do të largohet, pa dyshim, nga se historia njerëzimit, njef edhe pandemi cilët kanë qenë edhe më herët. Nuk ka filluar problemi njerëzimit me këtë pandemi duke qenë kjo, dhe me thanë, për herë të parë. Kjo ka qenë edhe më herët lloje të ndryshme, cilët kanë zgjatur 3 vjet edhe 4 vjet. Por ne shpresojmë që kjo të largohet sa më përpara, por esenca e kësaj është se ne a do të marrim mësimet e duhura për këtë. Andaj i mbet secili që të ndalë dhe të meditojë dhe reflektojë rreth jetës së tij. Po si ta motivojmë veten se ditët e mira do të na vinë shumë shpejt? Padyshim, Allahu subhanahu wa taala jetën e njerëzit që ka krijuar dhe njeriu e ka në menaxhim jetën e vet, Allahu subhanahu wa taala e ka bërë ligj të pashmangshëm sprovimin e njerëzve. Sprovimin në dy rrafshe, sprovim individual dhe sprovim kolektiv. Prandaj njeriu i cili e përgatit veten që të jetoj pa telashe dhe pa probleme, është pa mundur. Nga se secili prej nesh, Allahu subhanahu wa taala na ka bërë me dije në Kur'an, kur ne do të sprovojmë gjatë vitit një herë ose dy herë. Dhe secili nga nesh, let nalet dhe të menditoj për jetën e vetë, ka për të ardhur viti dhe ka për të lindur një problem. Në rrafshin social, në rrafshin shëndetësor, në një far rrafshi do t'i ndodhë sprova ti, është e pashmangshme, nga sa Allahu subhanahu wa taala e ka bërë ligj për çdo njeri. Dhe secili shpirt që kemi ne, sprovën Allahu subhanahu wa taala ja dërgon konform shpirtit që të cilën e ka. Ndoshta një shprovë e cila më ka goditur mua, shumë e lehtë ndoshta do të jetë për ty. Por një sprovë që të ka goditur ty, sikur ta kisha unë, shumë e lehtë ndoshta do të ishte për mua. Andaj edhe sprovat nuk janë të njëtrajtshme. Allahu subhanahu wa taala i ka sprovuar njerëzit me sprova të ndryshme. Mirë po, na ka bërë me dije në ajet Kur'anor duke thënë inna ba'da al-usri yusra, inna ma'a al-usri yusra. Pra pas vështirësisë vjen lehtësimi dhe kjo është garancë. Kush sot janë pak jetën e njerëzimit, vërejmë që njerëzimi pasi që kanë ardhur vështirësitë, do e mos Allahu subhanahu wa taala ka sjellur lehtësime. Pra optimizmi është vazhdimisht me besimtarin. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka lajmëruar se besimtari më i mirë është ai i cili është optimist. Jo për na neve një optimizëm të paqen, por për të na shtuar neve bindjen në këto thënie tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu na ka dhënë garancë, andaj ne duhet ta shtojmë bindje për këtë garancë. Por siç e përmendëm më herët, vetëm esenca është që nëpërmjet këtyre sprovave, pozicionimi është të jep dy përfitime. Përfitimi i parë pastrim gjunahesh, nga se e konsideron si sprov Allahu subhanahu wa taala dhe je mirënjohës për këtë sprov. Dhe e dyta, nga se ka qenë e pashmangshme, pra ka goditur këtë sprov, ka qenë kader dhe caktim dhe i pashmangshëm. Dhe Allahu subhanahu wa taala me fuqinë dhe madhinë e tij absolute të ka goditur, ti je mirënjohës për këtë sprov. Pra besimtari është mirënjohës nga sprova që ka goditur. Dhe e dyta është se
përfitime që i merë besimtari, ja hapin ati diapazonin e të mënduarit. Pra meditimin që përmendme me heret, kur besimtari nalet dhe mediton, nga se se cili për nështë kemi pasur shancën e meditimit. Sa njës, kemi parë që gjatë karantinimit, kanë zbuluar nga vetja e vetë mundësi të cilët nuk kanë qenë të vedishëm që i posedojnë. Talent të cilët i kanë pasur. Talente, po ashtu kemi parë dhe talente të ndryshme, që kur nuk ishte zbuluar, po të kishte vazhduar jetë ati dinamike në atë formë. Pra se cili e ka pasur përfitimin në sferat e veta, mirë po ai cili ka dashur të ketë përfitim. Gjitha është ajo se nga cili aspekt e shef se cilin problem apo se cilin gjarje cila... Pa dushim, por kjo, si se thame, kjo duhet jetë në një hijen e optimizmit. Është ky një mesazh i fundit tani për shikuesi që me optimizëm çdo gjë. Pa dushim, besimtari duhet vazhdimisht që ta jetoj jetën me optimist. Dhe po ashtu duhet ta përmend edhe një mesazh që ka të bëjë me agjërimin dhe pikërisht me optimizmin, ku personi i cili është agjërueshëm, çel iftar, kët optimizëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar edhe në momentin kur çelim iftar. Ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duan i cili çel iftar, ku thot ushua etja, momenti që çel iftar, ushua etja, u lagën damarët dhe ka përmend sfundmi duke thënë do arrit shpërblimi. Por në kontekstin e kësaj duaje, duke thënë se u arrit shpërblimi, inshallah me lehen Allahu subhanahu wa taala, edhe në këtë adhurim ke optimizëm. Pra gjithë këtë sakrificë që pati gjatë ditës, ke një optimizëm në fund. Andaj siç e vërejmë edhe në këtë adhurim ku ishi fshehur optimizmi, optimizmi duhet ta ketë besimtarët në momentin kur ti lutet Allahu subhanahu wa taala me dua. Duhet të jetë optimist dhe të ketë mendimin e mirë në Allahu subhanahu wa taala që Allahu ka për t'ia pranuar veprat. Dhe po ashtu në momentin e vdekjes, kur njeriu shtong dhe nuk ka ku të strehohet ku tjetër, përveç se të dorëzoj shpirtin Allahu subhanahu wa taala, atëherë kemi një thënie këtu shumë bukur, ku thotë ai i cili dëshiron takimin me Allahu subhanahu wa taala, edhe Allahu dëshiron takimin me të. Andaj vremi që në çdo proces të pashmangshëm të jetës, duhet besimtari që të ketë optimizëm në të. Edhe me një optimizëm të cilin duhet ta kemë secili prej neve, edhe me një optimizëm të cilët edhe ju gjatë bisedës e keni cekur aq shumë, e besoj që shumë çka do ta përballojmë edhe më lehtë, edhe si t'ja nisim ndoshta nga agjërimi, e të vazhdojmë tek gjërat të cilat na i sjell jeta. Unë ju falenderoj që keni ndarë kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA, për neve ishte me të vërtet kënaqësi, edhe mesazhet të këtilla, emisionet të këtilla janë çdoherë një plus shumë i madh për secilin për neve. Edhe unë ju falenderoj për ftesën dhe duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të më mjet kësaj dritare të keni sukses dhe begati, duke përshuar pra mesazhet duar tek mbarësitetarët. Faleminderit. Shikues të nderuar, folëm për disa nga konceptet e Ramazanit, folëm pak edhe për Ramazanin në këtë periudhë në cilën gjendemi, në cilën gjendet të gjithë bota. Folëm në studio këtë mbrëmje me Fikret Çaptafën, për ndryshe është imam në xhamin e Pashës. Unë ju falenderoj të gjithve juve të cilët ishit të stacionuar, të cilët na besoni çdo herë.